shëtërore, po nga grupime me fuqi shumë, shumë, shumë të madhe e penetrim shumë të thellë. Por le të këthejemi halëve të brëndshme. Kam fëtuar Belind Këllicin sot, Belindi tisa po ke ardhur nga shtetë e bashkuarët Amerikës, ku atje ka ndodhur një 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 përmbysje, do kësha thënë, e jash zakonshme, numrat në atë hartën e madhe. Në ka marrë Damjan Gjiknuri dhe fjalën tërmet politik, se, të <laughs> se mund të ishte përdorë këte. Dhe që nuk ka shkaktuar ka qabike që vetari zakon shumë Amerikanë. Pritej, kjo, po mesa sa kuptoj unë, vetëm e majta nuk e ka pritur këtë rezultat, vetëm e majta Amerikanë, e majta në botë, e majta dhe në Shqipëri nuk e ka pritur, sepse vetëm ditë nësot me kemi patur një aktivitet planifikuar komparë, të botimit të librit të Kamala Harris, me parathonje nga zonja Linda Rama, bashkërëtja e kërëministrit Rama, ku shkruat në më para thënje që zonja Harris për përgatitet që të marë bisu për fatet e botës dhe të Amerikës për 4 vjetët e arshme, me sa duket asë nuk diskutoj fitorja e zonjes Harris. Ambasadat, në Mosgaboj edhe ambasada e shetëve të bashkurat Amerikës në Shqipëri, në Mosgaboj nuk ka ende një urim zyrtar për uh, zgjedhjen e presidentit të 27 shetëve të bashkurat Amerikës, të zotit Trump, Por nga nga tjetër, vurari diçka që përmëndë e shumë rëndësishme për uh, ndikimin mediatik, tja që zakonshëm dhe investimin e miliona, e miliona, e miliona dolarve në orientimin e të atyre medjave që kanë qëndë diku në qëndër të balancuara drejt të majtës apo ekstremit majtë, ku për të ilustruar mësë mirë i këtë që të atyun, në vetëm muajnë e fundit të fushatës, ose në mos ga bëj 5 apo 6 javët e fundit, Në shetë e bashkurat Amerikës, Fondacioni Shqeqërija Hapër i Gjorë Sorosit ka bler 300 uh, frekuenca radiosh, 300 radio, uh, që ishin radio përrentuar akurësish për muzik, informacionit tjere tjere, për të orientuar drejt fushatës të të majtës, për të orientuar drejt uh, digjuesit zakonshëm, për të bërë propagandë dhe për të foljur për agendën e demokratëve dhe të zonjës Harris në këtë rast. Unë kam padur mundësin të i prekve të adimedorë. E kam parë këtë që thoni ju, cancel culture, kishe frikë të flisje për familjenë, është diktatura e minorancës, ku uh, të imponohen me dhunë forcerisht, edhe në tryezat më intime në edhe në bisetat më të zakonshme, me së dy apo tre personave, dikun bar, dikun restaurant, uh, dikun në një ambient kretë natyrshëm, njerëzit kishin frik të flisnin, të flisnin lirëshëm për bindet e tyre, për shkak të cancel culture. Dhe kjo soli në një uh, rifuqizim, apo empowerment, apo forcim edhe njëherë, të ati asaj armet madhe që kishte Donald Trumpi dhe në 2016-ën, që kanë qëmë votuasit e heshtur. Ata që nuk shpreheshen, ata që përshka këtë këti presioni shumë të madhë shogjeror, përshka këti presioni mediatik, përshka këti presioni apo represioni, si që përmonde dhe në atë letër, të një pjesët madhe të medjave, që të ardhë nuk shpreheshen. Pelini, nuk tonin që jemi votuës të djatë, të prirur. Ka një një gjashmërit madhe që të regon që kjo është një grup që kjo është një struktur, një kjo nuk është një struktur vetëm në shtetet e bashkurët Amerikës, dhe jo do mësë doshmërish vetëm departamentin e shtetit. Jo, jo, kjo është një struktur botrore. që aktualisht operon në të njëtën form në Shqipëri, dalushëm. Në Shqipëri është e perfekcion në për shkak se jemi një vënd i vogël, jemi një vënd që jemi me 2.4 milion banorë si pas të dhënave zyrtare të shtetit, unë me ndojan më pak, por të marim të mirë qënë atë shifër, dhe në Shqipëri funksionon në mënyrë perfekte. Në mënyrë perfekte. Në Nëse do të temë diqka tjetër, gjatë ditës e zgjedhjeve un kam qenë në shtetin e Michiganit, kam qelluar aty, kam pasur dhe lidhje direkte me mediat shqiptare, në një prej mediave shqiptare. Ë ishte absurde se si në momentin kur zyrtarisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në orën 12 të mbrëmjes, me atë orë, këtu i binte ora 6 e mëngjesit. Në shtetin e Michiganit, për shembull, zoti Trump kryesonte me rreth 65000 vota dhe un të dhënat zyrtare nuk i merrja as nga Foxi, që është i djath, pas nga CNN-i që është i mary merja nga Associated Press apo Google Account. Në Google i shifja dhe ishen kretësisht pavarra. Një gazetar shqiptar më citon të CNN-in, faqen e CNN-it, ku në atë moment exakt rezultonde që Kamala Harris ishte rrët 80.000 vota para dhe më thonë dhe si ka mundësi që demokratët më bizotrojnë fuqishëm dhe janë për para në Michigan dhe unë të ku po she, ku gje referoesh dhe ishe për të ardhur ke që ishe faqja e CNN-it. Ndërkohë që unë po them nuk po e merr informacionin nga Foxi, pra nuk po e merr nga gjatha. Që dhe Foxi ha diskutim, por prapse prapë është dashamirës dhe dhe e lajnë rajtë, janë djatës. Pse në shtetet e bashkurët Amerikës pati një ngopje të njerëzve përshka këtë kësaj arogancës dhe paturp, paturpsis që ka përdorur praktikisht këto, këto platforma që kanë kryuar uh, disa elemente artificiale për, cilave, të, për cilat uh, ju ka ardhur turp njerëzve që të flasin uh, në në ambiente private se ti ti tingëllon tingëllon i pashvilluar, tingëllon ignorant, tingëllon ignorant. Uh, si ignorant. ignorant ka qenë pjesa kyçore me cilën uh, i kanë shame njerëzit i kanë pra, torturuar publikisht që ti konsiderohesh ignorant nëse ti je një njerëz që kërkon një familje tradicionale. Nuk ka asgjë kundër orientimit seksual të kujt do në botë, është fenomen i lartë sa vetë njerëzimi, por nuk ka asgjë që do familjen tënde do familjen tënde të normale, konsiderohesh ignorant ta thuash me zot lart për ndërkohë nuk duhet jetë absolutisht e tjilë, asë për palën tjetër, por nuk duhet jetë, nuk duhet egzistoj këtë fenomen. Dhe për po e thëmë dhe njerë, në bisetat me intime personale që mund të kishe, ishë një problem. Kjo ka që, që në rësua që mund të kam thënë, edhe më herët, nuk kam gjetur edhe për shkak të vlerave tona, dhe si kombë, edhe si, komb, si, uh, si vëndë, uh, nuk, nuk kam gjetur do të një shqiptarë në shtetën shqiptar shqiptar e Michiganit, për shumë që të, të alternativën e djathë. Alternativën e majtë Kamala Harris, të gjithë ishën Të gjithë votonin Donald Trump, për vlerat e familjes, për ekonomin, për platformën e tij për punësimin, për rritjen e zhvillimit dhe zhvillimin e industrisë automotive, e, transportit e tjerë tjerë që janë çështje po e targetoj pra vetëm të Michiganit. Të Michiganit. Dhe për por arsyeja kryesore ishte familja. Dhe ishin të prirur 100% mund të ishin me bindje të majta në Shqipëri, një pjesë. Por prap në Amerik votonin Trumpin sepse thonin po shkoj Amerika në far left në lëvizjen walk. Pa diskutim kjo do të rezonojë në Amerikë, pikës në Europë dhe në Shqipëri. Dhe kjo ka që një nga rësullet kërësore që ka qenë dhe fushata shumë ndarë. Për shumbull, pa diskutim, që gjinore mund tjenë tema të debatit, diskutimit, drejta të abortit, pa diskutim, pa diskutim, por nuk ishe kjo kërët qështja Amerikës. Qështja kërësore ishe ekonomia, inflacioni i lartë, ishin problemet që prekin qëtarin Amerikan të këpërdiqëmëria, ti ke gjepi, kuriton, dhe pyetja e Trumpit, pyetja e parë, në gjdo të bim, unë kam qenë në dy të bim e ti, në Warren dhe në Sagina, ishte a jeni sot më mirë se 4 vite më parë. Futën i dorën në gjep, a keni më shumë para, se sa 4 vite më parë, dhe a jeni kujton, me ekonomin. Më kujton në kur në Mëzgaboj, kur ka bërë Reagan balafacimin me Mondel, dhe në një moment saktuar, Reagan në në nuk dyr, ishte, u daloj, do më thënë që, që ishte një, daloj që ishte një frymere, një situatë re, a i bëri vazhdimi shpyëtjen, a i shqit, ju tani, më mirë, po më mirë, apo më keqë, sa 4 vjetë për para. Që kam një përshtypje, kjo duhet ishte dhe një pyetje që duhet a bëndë opozita sot, në mënyrë të vazhdushme në Shqipëri. Për shëmbull, dhe kemi ardhur në problematikën e vëndit, për para se të të pyes një gjë të jetës politike personale të ndën, në bas një minutë e dhjetë sekundash. Në këtë raport, për shumë, mund të kryohet një komunikim po e bënë Zoti Berisha, e bënë vazhdimisht dhe praktikisht dalohet që është një student i shkëllqyër, sepse për para të gjithëve juve e kapë, jo vetëm mesajin që duhet, dhe që e mesajji është, në fakt. Të edhe të që është eksperiencë. Pa të shimë, po të, të shamë e thënë këtë që a mund të jetë mesajji më i drejt për drejt, për shumbull, ka një paknaqësi dalohet të pensionistët që jo, vetë, jo vetëm nuk po pëjuritet pensioni, bë, por ama po talen, ata, ata Tale janë jan, të këtë ridikulizuar. Me 220 lek në ditë që është rritur pensionit vjetra. A mund t'i bëhet atyre nga, nga opozita një pyetje më precize në mërë të vazhdushme, në takime personale, në pikat ku e marin atë të shkret pension që nuk ju del për asgjë. Dhe ata po flasin, pëse të flasin e erë ata? për post faktit që ne kemi kaluar në propozime konkrete, që sigurisht e i elaboron Zoti Berisha si kuretari Partisë Demokratike, edhe për të gjitha grupë moshat, target grupet, grupet e interesit, në këtë rast pensionistët, për pensionin minimal që së ketë në 200 euro, minimumin etik, ti, mesatare, në Shqipëri e tjere tjere, pa diskutim, kjo të shëshë që ju thoni, është e do për të bërë edhe konkrete dhe të prekshme. Për vetë faktin, edhe unë, sajrë kam padrë mundësin të jemë në instituat televizive, kam për pëtjën e thjesht, ore në 2005-2013, a ju janë rritur pensionet, pensionizve në Shqipëri, a janë rritur pagat në këtë vënd, nëse po, a mundet të thoni këtë gjë, nga viti 2013 e sot, pensionistët, a mund në api një përgjigje, a është rritur pensioni të tërë ndo një erë? Për shonë, vite, që më ndonë që populli shqiptar që e pranoj uh, populli shqiptar nuk duhet të bëj, nuk duhet të tregojat me dy fityra. Populli, kjo është një popull që e votoj zotin Berisha në 2000 e, në 2005. Po. E rivotuan edhe e risoldu në pushtet këtu. Patjetër. Pa në këtë vend ka ndodhur ajo. Patjetër. Kështu që ky ky pretendimi që ne nuk mund të sjellim në pushtet njëri që ka qenë në pushtet ë, është të paktën jo, raport me Shtetin e Bashkuar Amerikës në, në mënyrë shumë blatante apo jo. U ka rënë poshtë edhe këtu sepse mos harroni edhe edhe pse konteksti ka qenë krejt ndryshe në 2005 në raport me 97-ën, Berisha është rikëthyre në 2005, në pushtet me vot, me vot në qëvetarve të vëndi. Pra kjo të esbi e pa diskutim. Por ne duhet uh, jemi në prak të shpalje së disa emergjensave komptare, në rrasin konkret janë 5 pikat e para, që pika e par janë pikërish pensionistët. Ne do duhet të sakrifikojmë gjithë shka për të garantuar skemën e pensioneve, për të garantuar pensionin minimal për pensionistët, dhe për të ndetjetërën, duke qënë se këtë rrath për hertë par, voton dhe diaspora, kërkesa kryesore e diasporës, sepse pjesa më e madhe e tyre kanë familje, tu kanë prindrit, brezi im, pak më të ri apo dhe pak më të mëdhenj, kanë ikur nga Shqipëria, por ende me remitancat e tyre mbajnë ekonominë shqiptare, familjet shqiptare dhe në pjesën dërmuese të tyre kanë prindrit në Shqipëri. Dhe të mos jenë ata, prindrit e tyre këtu vdesin për bukë dhe këtë duhet ta themi dhe ky është realitet. Të më thonë se e kam un gabim dhe nuk e përballon dot sot një çift të moshuarish jetesën, I, i lachet, qmimin e energjisë elektrike, qmimin e ujt, shpenzimet minimale të ushimit dhe shpenzimet minimale ditore me pensionin që jepë sot qeveria shqiptare. Kështu që thënë këtë, një nga kërkesat kyqe që kishin edhe diaspora edhe qëvetarët në Michigan, në New York që kam takuar në shetë e bashkuarët Amerikës, në, në Philadelphia, në Pennsylvania, në New Jersey dhe në vëndet tjera, ishte që ja e pensioneve. Pensionet në Shqipëri janë përën, në kufrite qësharakes. Që qësharakes. Do të shini se nuk duhet të zbartë prioritetet. Okay. Do të shini në ditë në vim. Okay. Do të shpaljos një nga një. Pikës pari, Zodi Berisha, se i takon kreu të partijës demokratike, të shpaljos pak okay. në pak programin. Okay. Por po e them, fokusim do të jetë fari të jeshtë. Në gjashëm me projektin dhe programin e presidentit Trump. I shkurter, i pasër, i qartë, me disa pika, që i konsideron emergjenca komptare. Ky vënd do duhet të shkundet nga themelet për të kuptuar që nëse nuk kemi ndërhyrjet shpejt imediate, përsa i përket kësaj qështje, qështje tjetër pa tjetër përmendimin tim është fenomeni emigrimit, është një problem shumë i madhë, po shpopullohet vëndi, nuk po shpopullohet vetëm veriu dhe jugu, vetëm shatrat e Shqipëris, ke zonat të rënë të rënë që po ljargojnë të rinjtë, po i njerëzit e zotë, njerëz të kualifikuar, njerëz të arsimuar dhe kjo do duhet shpallet një politik e emergjencës kombëtare, nga të gjitha palët, çdo parti duhet ta ketë emergjencë kombëtare, por mbetemi këpë pensionistët është një çështje jetike për vendin tonë. ë garantimi i skemës së pensioneve. Kuhet të ecim pak përpara me disa me çdo dhisa... borxh me çdo çmim, me çdo me çdo kush kjo çështje duhet zgjidhur. Okej. Okay. Do të jetë se përpara me disa qështje që janë folur sot edhe në programet të tjera, Sonila me tëftuarit e saj diskutoj sot vendoset e ripozicionimet e emrave të saktuar të njerëzve në policin e shtetit në strukturën pa, në të gjithë vëndi. Një pjesë të tyre të ka në krimi organizuar. Ata, në Ata bën një list të njerëzve të cilët ju referuan edhe fakteve, fakteve, si me thënë, të verifikushmele, të informacionit verifikushmë. Por, për para, ka një ndjeshmëri këto ko, Belindi, dhe pësot je këtu, sepse nga që je marrë me këtë qështjen, je ndoshta njeri u që ke patur më shumë zë në monitorimin dhe në denoncimin e problematikave shumë seriose të bashkisë të Iranës, e cila po ta shosh me vëmëndje duket që ka një loj dramatisitetin atë institucion se nuk pastrojat më të Irana. Ka një shkallim të përgjithshëm pis... pisanjus lëku të përgjithshëm i cili të regon për një munges uh, uh, sensi operacional normal. Sepse ka rënë institucionit, prej kosh aty ka rënë institucionit. Ka rënë institucionit, sigurisht një pjesë e madhe e punojnësve kanë kuptuar që janë përdorë mish për topë për një farë periude, për një periude shumë gjatë, një pjesë e madhe, pjesë a se jo një pjesë e madhe e tyre. Janë 11.700 punojnës për frym, kemi uh, një punojnës bashkije për 6.6 banorë, jemi rekord botërorë për këtë pjesë, Dhe nga ana tjetër duhet të kuptoni që kjo është sot kompania biznesi më i madh në Shqipëri, që është me pronarërion Velien, që e, drejtorët janë menaxherët e tij, dhe që këta 11700 punonjës ne e kemi faktuar tashmë punonin për pasurimin e Kreut të Bashkisë Tiranë. Tani të mbetemi këthelbi, ka qenë kreu i Bashkisë dhe një pjesë e vogël e drejtorëve që janë pasuruar në kurriz të taksa paguësve të Tiranës dhe të punonjësve të ndershëm të Bashkisë Tiranë që një pjesë kanë perfunduar edhe pas hekurave dhe një pjesë tjetër pritet përfundojnë pas hekurave, por ajo çka ka ndodhur është në Bashkinë e Tiranës e ka kuptuar i madh dhe i vogël që ata sot drejtohen nga një hajdut, fare të thjesht, nuk ka këtu as skencas gjë. Hajdut, ai që është sot në krye të bashkisë. Ka Iranë. dramaticitet atje? Ka dramaticitet sepse aty vetëm një javë më parë janë larguar një duzinë drejtorësh, janë 12 drejtorë, pjesa dërmuelse atyre që ne kemi denoncuar me fakte, me prova për të çdo dyshimi që janë përfshirë në afara korruptive. ë zhvillimet kanë qenë të vrrullshme edhe në raport me priqëmërit që ne si opozit kemi partia demokratike ka me hetimet e kësaj që është të pak të njërës për të dyave, sepse nëse uh, hetimet kanë ngecur uh, për inseratorin e tiranës që është gropa më e madhe financiare në historinë e këti qyteti dhe në historinë e ati institucioni, për 5 dënë duke se po avancohet, për 5 drejtore, do me të bashki, një imaginoni bashkia hapi një kompani ku edhe titulli i kompanisë emri ishte 5 dë, 5 drejtore, vidhë një dhe velia nuk din të gjë, dhe një pjesë e drejtorve shpet pritet i bashkojnë miqve tyre prapa e, hekurave, por mos merem e këtë pjesë, merem ke shkaktari kërësor, këtë frym, këtë filozofi, e soli erion velia e në bashkën tiranës dhe përgjesi është aji. Sa afer është? Sa afer është? Pikër ishë për dalja ty, para pak ditës jam shprejur qartazi që javën tjetër unë jam në një seans gjysore e, me velia në këtë studio kam qënë, në një emision tjetër, ku a im ka paditur për shpifje, në zore presë që të vi, dhe të ma faktoj, por nuk e dhja e kap dot, për t'i dhëmë përgjigje për t'i për stuaj. Nuk e dhja e kap dot, mundodhi sot, mundodhi nfundjav, mundodhi mund do dhjë sot, mund do në fundjavë, mund do dhjë premte, mund do dhjë avën tjetër, mund mos do dhjë fare, këto nuk e dim, por tashmë nuk ka më as një diskutimi ma dhe i vogël, që bashkjet i ranës drejtojt nga një hajdut. Nga një hajdut i taksave të qëtarve, vjedh ka futur duar në gjepat e qëtarve të ranës, ka vjedhur qëtarët e të dhe me shtabin e ti elektoral që vodhi votat e qëtarve, vjoj të vjithë dhe ka njësër vjedhjen e taksave tona që në vidin 2015. Unë gjykoj që kjo është një detyr patriotike, qytetare dhe një detyr e gjdo opozitari. Por duat e mjë gjadi, të mos kishe qënë për opozitën, që të flasim pak për organet e drejtsis, nuk, nuk do kishe sot asgjë. Nuk është detyra jonë që të kalzoj gjithë kohën opozita, të kalzoj pushetin, të kalzoj pushetaret. është të... detyra e spakut në këtë rast, që të zbatoj ligjen, shumut... të ketë një qasje proaktive, Tito, të zhvillojë hetime. Ti do kesh, Tito, kesh një, një komunikim të programuar me SPAC-un aktualisht? Uh, për koqidencë edhe me përtin tuaj, mua sot më ka ardhur një letër zyrtare nga prokurori qëshjes PESDOS, që më kërkojnë për të paracitur në spak javën tjetër për të dhënë uh, deponimin tim në raport me rethanat e, e njëjarjes edhe hetimet e gjitha pa diskutim për shkak se data kur ata më kanë kërkuar unë nuk un, do të jem në Shqipëri, do të kërkoj ose afrimin e atij momenti apo shtyrën me një apo dy ditë, pa diskutim në momentin moment e parë që do kem mundësi do të shkoj për të dhënë të gjitha informacionet që unë disponoj për të ardhur në ndihmë organit akuzës për të zbatuar ligjin dhe për të bërë detyrën. Edhe pse po e them një edhe një herë tjetër, nuk duhet të jetë opozita që ndjek zyrtarët e shtetit në vjedhjet që bëjnë, që i ndjek penalisht, i kalzon gjithë kohon, se opozita duhet japi alternativë për qëtëtarë, duhet bëjt politikë, duhet japi ofertën e saj për gjithë qëtëtarë. Nuk kemi në prokurorë, por në mungesën e vullnetit plot të organit akuzës për të zbatuar ligjin, për të bërë detyren, dhe duke qënë se sot kanë marrë një rol politik duke i shpalur luftë opozitës, duke goditur dy krejrët e, e opozitës, pa fakte, pa prova, pa akuzë ende, e ndërko krejrët e qeveris kreu në qeveri dhe kreu në bashkin tjeran, vjojnë të pashqetsuar të vjedhin qëvetarët, ne kemi marrë këtë rol, qëtuar që nuk në takon, në fakt. Uhum. Por e kemi bërë, kemi bërë të tyren tonë. Shko, kam të të pyës edhe njerë, kam një përshdybe që të kam pyëtur, po, uh, ose ti këtë në uh, përgjigje duke e referuar kohës, ose unë jam rritur, si me thënë, në analizë. Uh, ka kaluar disa kohë që kur ti ke parë, bërgarën për bashkinë e Tiranës. Po. Diti tani, mi aftu shumë më shumë për të kuptuar se si do kishtë shkuar në një kuptim fati organizativo menagerial i yti në bashkinë e Tiranës, me që do kishtë e patur përfitim bashkinë e Tiranës dhe qytetit Tiranës në qëfëse ti do kishtë shkuar, do kishtë filluar punë sekretari bashkis atë të qastë, pra nuk do ishin tjetërsuar votat dhe nuk do këshin do të ato problematika që tani më i, i, i janë të, të deklaruar nga të gjithë, apo apo ti gjatë harku të këtyre kove, duke që se e ke parë, e ke monitoruar me kujdes bashkinë, ose je, e, je, ke protestuar për balsaj, ke folur me njerës juve me një informacione dhe të klasifikuara të brëndshme për të brëndshmit, e, edhe komunikoni pa dushim dhe me spaku nuk të rasë. Ke mësuar diqka të re, ndryshe, si me të në është bashkia të Iranës, Uh, mund të kthehet bashkënd Tiranës në një institucion që bën mirë katër vjet për qytetarin në mënyrë dallueshme, si më thon, për shembull, mund të rregullohet uji në në këtë vend. Patjetër, a di dhe kur kam qenë madje në studion tënde kur më ke pyetur, kush jet një nga aktet e para që do të bësh? ë uh, nëse zgjidhesh kryetari i Bashkisë Tiranë, të kam thënë transparencë plot do hap librat. Shpreha ka qenë për të dhënë qytetarëve mesazhin e qartë që do të bëjë transparentës për vendimarjen. Ku shdo që ka shkelur ligjin dhe e kam thëndu i kërkoj falje publike, edhe kreut bashkës i rana se nuk ka shkelur ligjin. Unë pretendoj që e ka shkelur, ka abuzuar me ligjin, ka vjedhur taksat e qyvetarve, ka abuzuar me taksat, nëse unë kërkoj një audit të brëndshëm dhe të jashtëm për të bërë transparentës orë në këto 8 vite, janë dhënë 1.800 leje ndërtimi, 8 milion metrë katëror ndërtim në Tiran. Tapim pak gjithë procedurën e lejëve ndërtimit, të hapim pak të gjithë procedurën e prokurimeve, të hapim pak letrat kam thëmë për incernatorin tjeran, se kur kam arritur unë me 3-4 vullnetarë të grupit e ekspertve në partinë demokratike, të gjemë me mira e mira dokumenta, e-mail transferta bankare, komunikime private e tjere e tjere, imaginoni që farë mund të ndodhte, nëse hapen dokumentat zyrtare të shtetit, dhe kuptohet e gjithë zinë gjirë vendimarës, aktorët që kanë kërkuar dhe kanë patu rolet të caktuara në momentet caktuara për këto vendimarje, dhe do të kuptoj e fare qartë që fari ka ndodhur. Dhe besoj që këtë do të isha shërbimi me madh publik, që do të i bëjë ndo një institucioni, dhe që do të, imponon, do të impononte këdo kretarë që do të vindë më pas, që ta kishe frikë ligjen. Një zyrtar i këti shteti, do duhet mësohet me nocionin e frikës në e ligjit. Problemi është që ta kanë qënë kaqë arrogant ta kanë qënë kaqë sigurt, ta kanë qënë kaqë të bindur edhe pse e pranojë për një farë periude në kapjen e ish kreut opozitës, sepse kam padur garanci që nuk alzoheshen kur, kam padur garanci që nuk prekeshen kur, kam padur garanci që si që kishin bëllur me lek më përpara të qështjet, do i mbëllin dhe me Belindin këtë radhë, dhe me Berishën, dhe me këdo tjetër në partinë demokratike, por harruan që i ku ajo ko, dhe nuk është më ajo ko, edhe për këtë arsye do ishe një mesaj fare i qartë. Por uh, më mirë kur, premtimin tim për transparentës të pakten, jo si kërëtarë bashkije, po si opozitar e mbajta dhe vjojta mbaj. Po bëhet transparentës në bashkinë e tiranës dhe nuk është që di që në ditët në vijim kemi një uh, shkundje dhe një herë shumë të fort të shumë drejtorve që ta shmëja një shdrejtor i ka lirguar që limisht uh, kreu i bashkisë të tiran uh, javë në shkuar një pjesë tyre sepse pritet goditen po pa diskutim nuk përbën nëse sonte në këto momente apo pak ditë më pas uh, do të ketë një mas zyrtare nda i bashkisë të bashkisë tiran dhe zyrtarve tjerë Në qovëse nuk do jetë e imponuar nga spaku që biseda që ju do të bëni atje të mos divulgohet për publikun, do kështë atashur shumë që ju apim një detyr gazetaleske, që në momente që do jeni, që do flisni, si do takojeni, kur do të dilni, duham që ta, ta mësojmë për publikun, së është interesante, është të mështijat me një, një tisë misterian në subjektit subjekti sekretit. Këshu, që do këptoj. duhet zbatoj kodin penale, do duhet zbatoj gjithë përkesat. Mirë, të... Të falenderoj Belindi që erdhe në studio edhe të uroj gjithë të mirat shumë sukses në, në, në gjërat e mira që po përën për vëndin dhe për mirëzit e, e Shqipëris e të tiranës. E, ndërko, e gjukata e Romës e, ka referuar në gjukatën e Europiane të drejsis që është tjene emigrantve të ndaluar në kampin e gjadrit. Shtatë emigrantët që mba është në aty po largohen drejt Italisë, thuet. Shtatë emigrantët me origin nga Bangladeshi, Egypti, u dërguan nga kampi në gjadër në qëndrën pritëse të shëngjinit, ku anija libra pritë të mbri në port për ti dërguar në Itali. Ky është një informacioni paradokoshëm, por në gjarja ishte, ishte për të diskutuar, në një loj kurioziteti, madhja dhe një loj ka, tenton që të trisht bëhet edhe pak që sharake, brënda dramaticitetit. Shqipëria bëhet një plazdarm, bëhet një teritor ku ndodhin mbajtje njerëzish për shkak të një interesave të një vëndi tjetër, kryeministri dhe kryeministri e Italis e, e kanë e iniciojnë idejnë në bregdetin me të jugu të Shqipëris dhe pasta i realizojnë si qëtojnë analistët më shumë për interesat e jetëgjatsis të tyre politike sësa interesat e vëndeve respektive. Italia të qita kuptojnë e din për shkak të një pozicionit territorial është e dyndur nga njërës që tentojnë të mbrinë një jetë më të mirë, po Shqipëria është një vënd shumë i kompleksuar në një kuptim.